përshëndetje Gzona, për ty edhe gjithë shikuesit e emisionit pas ditës. Për momentin gjendem në sheshin Zahir Pajaziti, në këtë shesh ka pasur shumë suksese për 4 vite me radhë prej maratonës humanitare Vrapo Babadimër. Këtë vit do të mbahet edicioni i 5 i saj dhe për na folur më shumë për këtë edicion në pranë vetës kam Jusuf Islamin, organizator të Vrapo Babadimër. Përshëndetje Jusuf dhe faleminderit që keni pranuar të jeni pjesë e kësaj interviste. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Kisha kërku ndjesë sepse me maskë jemi dalë edhe jemi live në televizion. Po për me na ndëgju ma tepër, e kisha hek ndërsa pak maskën, edhe në distancë. Spari ju falenderoj kanali 10 që keni gjetë kohë që më keni bu ftesë për këtë kampanjë tash që shënojmë vitin e 5 me radhë, ku këtë vit është pak më ndryshe, do të jetë virtuale edhe për shkak të pandemisë edhe gjendjes aktuale që është në këtë botën. Atëherë cilë është qëllimi kryesor i kësaj? Më falë edhe diçka. Këtë kapel, me që une e kom kapelen, është kjo kapel edhe për ty, mund është me vendosë. Faleminderit. Edhe këtheu nga kamera me pasë të sa bukur po dokësh. Edhe njerë më falë, kërkej falje. Cili është qëllimi kësaj maratone? Këtë vit, si stregova dhe më parë, është edicioni 5 që shënojmë radhazje, edhe e mira e kësoj kampanje është që qëllimi kryesor është që dalim në ndihmë familjeve në nevoj, ku me të vërtet, sidomos në këtë kohë pandemie, është nevoja ma e madhe se këtë vitet më parë. Andaj, shpresoj që interesim ka me pasë edhe ma shumë në këtë edicion virtual që dhe tjetë të Vrapo Babadimër. Atëherë për shkak të pandemisë, si do të organizohet tamam kjo maraton? Këtë edicion faktikisht 5-in me radhë, është mirë të informojmë pak opinionin. Edicioni 5 me radhë do tjetë virtuale, që nuk kuptën shqitja e kostumeve do të bëhet si gjithmonë para Hotel Grandit, të vendi ky ku jemi në shesh, sheshin Zahir Pajaziti, dhe të reja në këtë kampanjë është se kostumi i Babadimrit, edhe për fëmijë dhe për tritën do të dhurohet bashkarisht me një medale, edhe një maskë anti-Covid, do të thotë kush ka dëshirë të kontribuoj, mundet të marrë një ble nga data 39 nëntor në sheshin Zahir Pajaziti kësumet që do të qëndrojmë për 2 avë ditë radhazi, dere me datën 13 djetor. Ideja virtuale është që ti me atë kostum nuk keme vrapu në shesh, po do të vrapush në vendin ndryshme ku do që je, ose s'paku ti veshësh kostumet bashkë me familjet e shpijat, na dërgosh fotografi po ditën e maratonës, ndash me biciklien, ndash ka dush, po tjesht ideja e këtë kampanjës është t'ju dalim në ndim familjeve në nevoj. Kemi pa në faqën dhe juj ku i postani veprimtarin e juj që keni pa shumë përkras ndryshëm për këtë kampanjë. Si vjetë, kush janë përkrasit e juj edhe janë njëjtit ata që kanë qenë edhe viteve të kaluara apo keni përkras tri? Thuj se 90% janë të sikur se viteve më parë. Ka bizneset reja që po kontribuojnë dhe po në athrasin, po dojnë të jenë pjese kauzës. Është rëndësishme të përmendit dhe të falenderojmë Ministrinë e Kulturës, Rinisë dhe Sportin, Vlora Dumoshin, që në ka pritë shumirë në zyret e saj, edhe me knatësinë matë madhe, dhe më thonë, ka shprega dishmërin të në bashkohet dhe iniciativës tashmë tradicional që shëndru në Kosovë, Vrapo Babadimër, blenë të cekët që Kosova hinë në mesin e 6 shteteve të botës me këtë aktivitet t'il, po ne i kemi dy ide të mbajtjes eventit të Vrapo Babadimër, është mirë me informu pak të gjithë shikusit që përna shikojnë tani. Ideja e por është që edhe na e kemi dhuru edhe në ministri si ide edhe në komunë e Prishtinës është që në qovë se në gjendje të jarë zakonëshme mbyllemi në karantin do të vendosit një Babadimër i madhë në sheshin Zahir Pajaziti dhe do të qëndrej i ngrim. Arsyja pse është i ngrim sepse Babadimri për shkak të pandemis nuk do të udhëtojnë në për shtëpite e fëmijëve, por ideja si ide që t'ju ndalim në ndim me gjana ushqimore dhe për festat e vëditit, ajo është thelësore të nasi organizim. Dhe ideja e dytë është
Do të për momentin është tubimi më shumë se 50 vet nuk lejohet. Ne kemi menduar të grumbullojmë 50 babadimra në distancë 2 metër, domethënë gjithmonë të respektu rregullat e Ministrisë së Shëndetësisë që i qesin. Do të thotë ata do të qëndrojnë për një kohë të caktuar të ngrirë, edhe mesazhi do të jetë që babadimri është i ngrirë si vet për shkak pandemisë. Pas një kohë të caktuar ata do të lëvizin, do shkojnë në për rrugëtimet e veta, ajo do të jetë që me shpresën vitin që vjen, viti 2021, të shkrihemi nga pandemia.